It's Arione in the house, Jenny med Urban FM. Yep. Are we ready to go down? Yep. Full serious, brother. Once again. Come on. Let's pop it. Yeah. Arione, brother. Yep. Bitte. Yep. Ti veç Bernard Rehati, nati bina shtiglat modelin matri. Më stani, neve për që tona ki huh. Tjerë na kanë, veç lakmi, po na shohen veç TV. Po na njohen e shpahi huh. Shmek i ronë, qysh si fmi huh. Te këshu rang, thesh në hi. On e vipi dardanis, me në mit para munis. Bizi gjitho të ulis, na jem lux, ti në kriz huh. Klik tone je relevant, veç kur fol për mu Tarzan. Ajo ty ta han, veç e kenajt me mu pak. On e me to jem gjdo nat, tu m'kallzu që aki te plan. Tu m'kallzu që aki në count, ajo është veç stunt. E ti ngullisht të, qashtu qysh, ajo në mu oh. Qyshtu jera bro, kur e kupton. Keep your hair up, edhe mu dikur dikush. Për qato më kërkosh, se nuk i kisi që nosh. Nuk kri Gotën që ta kena ble. Wow ble. Ti je e re, po na t'boj ma lo ma tre. Thuven që ta kena ble. Hajde ullem BMW. Wow. Bars bro. Bars. Edhe që ka që këshu mlu. Veq e prishëm.